Botulinium toxin është ajo substancë e cila krijon relaksimin e muskujve. Përdoret zakonisht për muskujt e mimikës, sigurisht në zonën intraglabellare apo midis vetullave, rekomandohet që procedura të bëhet e fortë. Në zonën rreth rrotull syrit apo në orbikularin e poshtëm dhe të sipërm, rekomandohet që të bëhet pak më lehtë.